Vendimi I presidentit amerikan për vendosjen e tarifave ka shkaktuar tronditje në tregjet ndërkombëtare, duke reflektuar edhe në kursin e këmbimit në Shqipëri. Sipas kursit të Bankës së Shqipërisë, dollari ka pësuar një rënje të fortë, duke zbritur në kuotën e 87 lek, nga 89 lek që ishte dje, ndërsa euro është forcuar në 99.4 lek. Kjo lëvizje e shpejtë e tregut sipas ekspertëve është ndikuar dhe nga vendimarrjet e shtëpisë së bardhë, por ka ndikuar edhe rënja e çmimeve të karburanteve në tregjet e huaja. Luhatje të forta janë përcjellur edhe në vlerën e dollarit në tregjet ndërkombëtare ku monedha amerikane ka zbritur të premte në nivelin më të ulët të regjistruar. Indeksi dollarit amerikan tani është ulur në 1.2% në 99.50, duke shënuar nivelin e tij më të ulët që nga prilli 2022. Më herët Kina njoftoi tarifa shtesë për produktet amerikane prej 125%. Ministria e Financave e Kinës deklaroi se nëse SBA këmbgul që të vazhdojë të shkelë interesat e Kinës në mënyrë thelbësore, Kina do të marrë kundër masa vendimtare dhe do të luftojë deri në fund.